Një njeri cili ka probleme me jurisprudencën serve, po ansa është ndërmjetësues për blerën e vaksinave Sputnik V për Maqedoninë. Nikola Lakushic për Al Jazeera thotë se është i vetmi që ka marrëveshje me fondin rus për investime me të cilin garanton dërgesë të vaksinës Sputnik V për Maqedoninë, Bosnjë dhe Hercegovinën, Algjerinë dhe Bullgarinë. Unë jam në shënjestër të regjimit të Vučićit dhe mediave të tij, të cilat më kanë bërë dosje me qëllim që të më diskreditojnë për shkak se u përplasëm në lidhje me biznese të mëdha dhe përfaqësi nëpër botë. Pohimet e këtilla i demantojnë nga Ministria e Shëndetësisë. Ministria e Shëndetësisë njofton opinionin publik se blerja e vaksinës Sputnik V, që nga fillimi po zhvillohet në komunikim të drejtpërdrejt me fondin rus për investime në Moskë dhe nuk ka asnjë ndërmjetësues në këtë komunikim. 3000 dozat e para arritën menjëherë pasi Ministria e Shëndetësisë e nënshkroi marrëveshjen për blerjen e 200.000 vaksinave nga prodhuesi i vaksinës Sputnik V. Shtojnë se për furnizimin e vaksinave kundër COVID-19, pa dallim nëse bëhet fjalë për Sputnik V, Sinopharm, AstraZeneca ose Pfizer, ose mekanizmin COVAX, vendi ynë e paguan çmimin e vaksinës së ofruar nga prodhuesi. Përndryshe nesër në ora 5 të mëngjesit, përfundon vlefshmëria e vendimit të qeverisë për orë policore nga ora 22 deri në ora 5 të mëngjesit, ndërsa ministri Venko Filipçe nuk e përjashton mundësinë për sjelljen e masave restriktive shtesë nëse masat e tanishme nuk e kanë dhënë rezultatin e dëshiruar në menaxhimin e krizës shëndetësore të shkaktuar nga virusi korona. Ndalesja e lëvizjes së qytetarëve në periudhë prej orës 22 deri në orën 5 të mëngjesit u vendos më 10 mars.